të gjithë dëshirojmë të dukemi sa më të kuruar. Në fakt, edhe për meshkujt, kujdesi për pamjen e jashtme është kthyer në prioritet. Sot do t'i prezantoj me ditën e një berberi, i cili përveç shethjes bën art me gërshër. Zakonisht zgjedhëm në orën 8. Nuk më duhet shumë kohë të bëhem gati, pak a shumë jam mësuar me këtë rutinë të përditshme. Unë jam Joti Bocerri, babai dy vajzave, unë me profesion jam berber dhe sot ju ftoj të ndiqni ditën time. Me çfarë do ju shërbej zotri? Me një kafe të lëndë. Patjetër. Ju bëj një. Faleminderit. Para se t'ikim në punë, dita ime nisë me kafe. Punën e nisë gjithmonë 9 mëngjes, dhe më thonë e kam orarën që hapet dyqani. Puna është 9:00 PM, përveç pushimit drekës dhe më thonë që kemi. Ditën e nisim duke pa agendën për sot, ose orarët që nga kalon klientët. Dita që ka më shumë plus puna është fundjava, dimrit, vjeshtë dhe kështu, kurse në verë ka komplet java dhe shtunet djela është më pak. Alo, si ka lolla, mirë, që kemi? Po më thuj. Orarë për ty kam nga ora 2:30. Ok. Alo, që bonë dhe si e? Po e milion, të ju? Ta le nga ora 2 ty, me gjithë se e shëpër e të lanë 2 gjithë, po ashtu të 2, po. Ok, esë një të 2. Halo. Shkollën kam mbaru shkollë personale për hidrosanitar, do më thonë, në është për hidraulik, për sistemi ngropje, ftopje, ujësjellës e këto. Vazhdova punë profesionin tim. Nuk është se e kisha shumë me qef si profesion, kam punu diku ke 2 vjetë. Edhe e lash u ktheva prapë te puna që kisha ishte banakier, kamarier, do më thonë, në lokale ndryshme, restorante ndryshme. Edhe po arrit në një farë moshe që duhet i jetë sa drejtim ku i thëmë më berit edhe vazhdova i kurs për berber. Më si marrova kursin, jam punësu me një salon diku në 6-7 muaj dhe më thonë, edhe u shkëputa nga jo, vazhdova prap punë kamarer, ka punu diku 2 muaj në një lokal, dhe më thonë sa mdova disa të ardhura, sepse e kam dhe tipin që duhet i bëjt gjithë gjërat vetë, nuk kërkoj shumë mbështetje nga familjarët ose këto. Jo se më ka mungu, do më thonë, po thjesht dosha të arrisha diçka vetë dhe hapa salonin për herë parë, ishte salon i vogël, modest, edhe vazhdova punën. Duke vazhdu, duke urrit puna, edhe arritëm të ku jemi sot. Si e mirë? Një pjesë e rëndësishme është edhe disinfektimi i makinave, higjiena e makinave. Atëherë, si gjithmonë? Po. Një qethje normale shkot diku ke 20 minuta kam unë, do më thonë si orar. 20-25 minuta plus mjekra dhe në i rregullim të vogël pastaj
kërkesat për kurim të meshkujve që vinë në salon e arrit goxha. Është rritë edhe çmimi dhe mendoj që është një profesion që ja vlen. Pjesa e grup moshave që vjen kam pothuajse nga gjitha grup moshat. Pjesa që kurohet më shumë është mosha e mesme, domethënë duke vazhduar nga 20 deri në 45, themi që ta përmbledhim në grup. Modeli më i preferuar ka qenë për këtë kohë fundi ka qenë kjo Buzzcut që është i shkurtër. E shohim pas ju se sa më lart largohesh aq më mirë dallon, domethënë nëse ka një diku në i vis pa heq, ose në i detaj i vogë, dhe më thonë që të vis sa më uniform. Ule kokën? Si, si poshtë, okej, okay, da i guhatë. Rrjetet sociale më kanë ndihmuar shumë në punën time, duke më dhonë paka shumë është si një reklam falas. U kry, me shnet. Si punë, normalisht që është e lodhshme, sepse këtë bësh gjithmonë në trupin që e ke gjatë gjithë kohës në kam. Po, me kalimin e kohës vazhdojmë sot e të bëhet si rutinë, domethënë, nuk është se na bën shumë përshtypje. Zotris do i bëjmë një rrujtje, po do ta bëjmë në mënyrën klasike me shkum, domethënë. Se gjithë sekreti për rrujtjen e mjegrës, domethënë, është që mjegra të zbutet sa më shumë, që mos kemi ndërlikime gjatë rrugës, mos ta ngel briskut. Nuk duhet ta përdorim asë njërë, njërë t'im brisë dy herë, edhe përveshtet dhe do t'a pas trejnë, dhe më thonë. Po kjo është më rëndësishëm, dhe më thonë, kjo pjesa asë njërës do t'përdojrë dy herë, sepse mund t'ket infektim, dhe më thonë, varet qarë së mundi mund t'ket pas klienti. Gjithmonë do t'kemi të ndosit lëkurës. Pozicioni kokës, kur më marëm këtë pjesën kështu, të tjetë të mënyrë, dhe më thonë, koka ulme dhe e kësi me anash. Pjesa e industris mund të them të barbershop dhe të më thonë ka ndryshu shumë si çdo industri tjetër edhe ka ndryshu sepse për shkak të internetit dhe më thonë njerëzit në që ose dikur nuk ishin shumë njohuri ose s'kishin ku t'i merëshin shumë informacionet ashtë i marrin më shpejt dhe më thonë mjafto të kesh dëshirë dhe i merë çdo gjë mund të gjesh në internet. Tregu normalisht, çdo njeri në çdo lloj profesioni e studion mundohet të përvetësoj diçka që se ka dhe të fust diçka që ndoshta një tjetër e bën më mirë. Kam fut gërshetat e flokëve, kam fut të lyre mjekre, lyre flokësh, trajtimet e ndryshme. Jo mundu që të t'i fust pak nga gjitha që klientit të mos të, kur të kërkoj diçka një klient, mund të jenë raste që për shembull një klient mund t'i bëjë tu e masi vidi për shemë, po unë du të kemë si shërbim. Më shëndet të shumë, shumë për një rosh. Të mu bën gati 8 vite në këtë punë, edhe normalisht jom rritë personalisht. Kam eksperimentu goxha, dhe më thonë, në këtë fush duke vazhdu me tatut në kokë, edhe tatuajet ka njësë diku në bas një viti që kam hapë dyqanin tim, edhe ka qenë një video që kam pa, dhe më thonë, edhe isha me i grup mish, edhe po thoshim, po se kur ta bësh ti këtë, dhe më thonë, përderisa se ka bëu njëri akoma në Shqipëri, do ishte diçka që se ka bëu dikush, e kupton, ishte një risi tjetër. Edhe vazhdova duke testu, më thonë, dy vitet e para nuk dilshin mirë, po nga që edhe nuk ishte pa në Shqipëri, edhe sidomos të testosha me këto VIP-a, nuk ishte, këtë e shpërndashin, edhe pse s'kishte dalë 100% ose mund kishte dalë keq për shembull, to e shpërndashin sepse u dukte disi e veçanë se si një njeri mund t'a bëjë fëtyrë në përmjet prejtëve flogu, dhe më thonë. Në kohën e lirë, përveç të merë me kalamajt, unë edhe merë me piktura. Kjo aktivitet lindi gjatë kohës të pandemisë. Në piktura me gjitëse, me letër, në flokë, me kripë.
Tani e kontrollojmë domethënë nëse ka ndonjë gabim. Edhe besoj që në një mënyrë kjo ka ardhur perfekt. Dregën e kemi shpejt, nuk është se kemi shumë të rahatshme që të ratonim. Ne jemi tre vëllezër dhe një motër, të tre kemi të njëjtin profesion. Unë kam qëndruar këtu në Shqipëri. Ky është një nga vëllezërit e mi, është i mesit, edhe ky jeton në Gjermani. Motra jeton në Itali, vllai vogël është në Angli. Edhe siç e thash, jemi të tretë njëjti profesion. Momenti që hapo dyqanin ku sipër, më dolën dhe mu letra, domethënë kisha një ofertë pune për në Gjermani, por refuzova. Thash ta provoj edhe një herë. Që të jesh i suksesshëm në këtë profesion duhet të jesh i duruar, duhet të kesh komunikimi është primaria në këtë profesion. Duhet të krijosh ta përvetësosh klientin, t'i bësh modele ndryshme, t'i sugjerosh që ta fitosh si klient. Pjesa e tri dhe adoleshentëve kanë kërkesa ndryshme, po të thot për shembull filon model ose të thot për të bërë diçka i tatuazh ose diçka që ndoshta s'do të pëlqejnë prindërve të vet, edhe mundohem gjithmonë që mos t'u sugjeroj diçka që është pak crazy, domethënë duke e shpjeguar, duke e pyetur 100 herë, duke e vënë dyshim, shikoj se nuk mund dal mirë ose ka dhe kalamaj pastaj që do bëjmë filon gjë apo le them se zbohet ke flokët tuaj sepse ky e ka flokun kështu, domethënë ka kërkesa të çuditshme ka goxha. Jo, më shtevon e thjesht. Gjeno, që bëhet? Që a thuhet? Që a thot puna? Përdiqme? Përdiqme. Një ndër pikat më të forta, të mjet, që e kam përvecu gjatë punëve ndryshme që kam bë, është komunikimi. Kjo është një plus, sepse përveç që marrë shërbimi, po edhe ndje mirë. Qethe që bëjmë djalit është një mitë fejtë, është pjesa e sfumaturës që bëjmë poshtë. Jem shqiptar, janë kujson mrena kornizave, nuk guxojnë, domethënë përveç adoleshentëve që mund të shohin ndonjë idhull të caktuar, domethënë edhe e kërkojnë. Kurse të huajt do të testojnë lyrje flokësh, testojnë tatuazhe të ndryshme, secili ka të stilin e vet. Marrim gëshërin e rallimit, siç i themi ne. Edhe mundohemi të shkrim pak flokun e gjatë. Me qenë se këtë nuk kanë shumë nevoj për rensore. Qethja një farë mënyre regullon dhe defektet në thojza që mund ketë një njeri. Gjithmonë balugën e këtyre modeli do tjetë më gjatë se pjesa mrapa, dhe më thonë do të vinë një shkallëzim. Sepse struktura e kokës vazhdon dhe më thonë që është gjithmonë e pjerë, dhe më thonë edhe ne do të alejmë balugën më gjatë
që të vinë sinkron me këto tjerat. Pastrojmë këtë pjesën e mesit, edhe pjesët sipër të vetlave, gjithmonë te prisat. Teknikën e pastrimit me pe e kam mësu në internet, duke pa video tutoriale ndryshme. Gjithashtu, do e prezentoj edhe pastrimin e pushit të veshve me flak, do më thonë. Si do më sa një verë, do më thonë, pushit veshve bi më shumë sy. Tashi bëjmë një peshirë me ujtë ngrot dhe e përdorim për pjesën e ftyrës. Kjo përdore për taporet. Okej, edhe vendose peshirës në këto mënyrë. Më thonë, gjithmonë pjesë e hundës do të rri jashtë. Skrabi aplikohet në dy mënyra, kemi makinerin dhe më thonë që ka purqen e vetë dhe aplikojmë, po kemi dhe kur kemi mënyrë të shpejt e bëjmë me dorë, kështu që i dhurojmë dhe një masaj klientit. Kemi ndryshu dhe emrin, nuk i themi më berber, po i themi salone. E ke parasysh që ka njërë që vinë vetëm për stilime, flogu. Më shumë vinë ku kanë në i, ku i thonë, në i fest, ose në i takim të rëndësishëm. Kjo punë ka orarin shumë zjatër. Më thonë të le shumë pak kohë që të meresh me vetën të atë me familjen, edhe meresh më shumë me tjerët. Normalisht, kur kemi ftuesat më dhaja, lodhemi. Pjesa më madhe e lodhjes për ne është shpina dhe pulpat. Ta kthejmë dhe ata bejtë në flos. U mbyllë e dita për sot. Po. Në më qyre ta e rejus. Nuk i lim gishat. Se ka dalë e mot të lyre gishat dhe shi. Jo prit, s'ki marru. Ki bëndë e gjotë bogut. Në që dolin kamën. E shtesta. Po, të e bëmë shtesta. Dhe e bëmë dhurat në të qamë. Kështë nga fjetë që kërjetë dorë. Po. Dhe shi o vetë po. Zagonisht vete fshin, po thashmi që jemi para kamrave të fshin. Ore, që s'po ju dëgjoj para? Po që do të dëgjosh ti? Në përdov. Kur dikush merë një kurim në vetë vetën e ti, në thonë nga dikush, bona nga në doga fare dhe shi. Isë të konë. Që të themë përme? Në të jote. Në të të jote. Jo, e kom, për sotëre, nuk po talë, kom se kjerisht jam këshu. Kjo është pjesa më rëndësishme. Nga këtu njësit kjo profesion. E, djarë kontorë, në latë. E, djarë.